on this day. 1964, lindi në Washington Anne Applebaum, gazetare dhe historiane amerikane. Ajo ka shkruar gjerësisht për komunizmin dhe zhvillimin e shoqërisë civile në Evropën qendrore dhe lindore. Gjithashtu ka redaktuar në The Economist dhe ishte antare e bordit editorial të The Washington Post. 1844, lindi Thomas Eakins, një ndër artistët amerikan më të rëndësishëm në historinë e artit. Pikturat e tij përshkruan me detaj jetën amerikane të kohës. 1848, lindi Arthur Balfour, kryeministri konservator britanik i viteve 1902-1905 dhe gjithashtu sekretar për marrëdhëniet me jashtë. 1884, lindi në Toronto, paleoantropologu Davidson Black, doktori anatomisë që identifikoi Peking Man, të ndryshe Homo erectus në Kin. 1894, ka lindur Gavrilo Princip, serbo-boshnjaku, është vrasës i arkidukës austro-hungares Franz Ferdinandi dhe bashortes së tij Sofia. 1920, lindi në Londër, Rosalind Franklin, kimisja që kontribuoi në zbulimin e strukturës së ATN-s. 25 korrik 1967, lindi në Massachusetts, Matt LeBlanc, aktori amerikan shumë i dashur identifikuar si Joey Tribbiani tek seriali Friends. On this day.